Pas disa viteve, u kthy djelza prap te fisi faunës. Kësaj radhe jo me princin, po na tregoj që princi fatkesisht ka ndru jetë. Po. Kur, para sa vite? Para një vite. Gati pa i bo 14 vite, edhe si duket edhe ka vujt, sa i ka qenë shumë i lidhën me babin. Edhe kështu që... Po, sa me të vërtet është shumë... Afro 14 vjeç. Shumë interesant, do më thonë është qeni dytë, do më thonë për nga mosha që po më po ka qeni kamermanit, astritit tonë që po. Ka bo 15, edhe na dul princi me 14 vjeç që i bjen faktikisht gati 100 e sa vjetë me njës. Po, herë 7. Herë 7, do më thonë që i bjen po, 100 e sa vjetë. Dhe pas princit na pas ka ordhur Kiki. Në fakt, Kiki ka qenë aty kur ka qenë edhe princi. Dhe princi o pa të bërë shumë gjelazin Kikin. Ky ka qenë hala bebe me thonë ashtu dhe ka pas qef shumë e lujt. Ai ka qenë ma mendje madhë, ma se mini Doberman ka qenë ata din karakterin si e ka. Ky është ashtu ma ta qenë lëzënjar. Edhe ati i shkoj kështë shumë nerva, po më duke që ka njëherë edhe këja ka, ja ka mjellat atë prej gjelozis a i po më duke të dhe usmu edhe të shka po. Edhe pse është shumë i mirë, i donë edhe macat edhe zëqët edhe këjtë kafsht i donë. So është i vjetër? 3 vjetë i ka bo Kiki me 16-17. Do më dhënë qenë ka nga pomërjanet e parë që ka në orë tek ne. Po, më i me thonë... Se shofë vitin e fundit kanë pas një sukses të madhë të ne që është kërkesa për ta. Po. Vetëm që unë që i kom pa disa tjerë, jam pëm për janë përzim. Po, po shumica për... Nuk jam të mamë, se pomi ku vrejet shumë... Hajde ta shkopim. Vrejet shumë edhe nëse e këthan profil, është që Kike e ka profilin këtë nofëmën e ka matë shkurt, se këta e normal shpec, me po. Prejardë shpec. E këta tjerë që po vinë të na e kanë këtë nofëmën pak ma gjatë, dhe me thonë ma shumë kanë... Gjerman shpec. Po, Gjerman shpec. Tamam pomeranjen, si buja i famshëm, e kanë kukën pak si ma trumolakta dhe këtë kike reor tash, që shkina në nësku qashtu, edhe ka në pëllon pak e zmet shkurt. Cilat janë karakteristikat e këtënve, da më thëmë, që pas djelëzës, tash ta spjegojme dhe rocën, da më thëmë basi ki eksperiencë. Në fillim tash më pranverë, normal që është pak ma indishëm edhe pse më përgjësien ma të indishëm, nuk ka qef shumë me i shetit, ashtu shetitje gjata, sepse lodhen shumë. Pranverën, fillimin e pranverës e ka pak ma të komplikume, nështë atë diresat ambientuar të në ndëshimin. Po, më përgjësi i donë krejt kafsht, i donë fmit, njerëz, ushqimit, vetëm ushqimin e kafshve i japë, nuk japë asë njëherë që ushqim të njerëzë. Ka njerë në i karot, jo, asese, ato kur nuk ja japë. A nuk e kemësu, a nuk... Une për vetë jam vegetarian, kështu që këtë kë mish me i dhonë nuk ka ku, edhe është gjuna mi dhonë mish ato nëse mesin beturina, ato është gjuna mi dhonë ndyrë, se kokrat i ka të mjaftushme. Por i api ka njerë karota, na i mollë të vogël, po këtë në sasit vogël, se dhe ato nuk bërë mu të pru. A është fështirë bulesa? Krehja, me mirë mbajtë. Po, zakonisht këtë më pysin alëshon kime. Zakonisht të anë këtë më bëjnë alëshon. Unë e më përgjësi gjitha, me thonë, veshjet, shumicën i kom gjyrë dzezë dhe në gjyrat e arta e tërhekin, që thonë edhe plunin matë vogël vrejhet, por që kike nuk rëshon kime, muj me thonë që femrat po më duket me flok gjatë, ama shumë ju bim flok si sa kike, po më varës edhe si e mirë mbajnë. Duhet me bukni krehje. Po, krehjen e kur i lëshojmë pak ma shumë, është kur të loj, qa dit pak ma shumë ashtu i bim, si edhe neve. Kiki do më dhënë ka dhe eksperiencë filmike më duke, të është kalujten në për filma, në për... Që se pak në obshtja, për s'ka lirë, pe dënë kamermanin, për shka në në. Po dënë hije. Qa pibojnë pak hije. Po që. Do më dhënë kalujt tek... Kalujt edhe në filmin Dashuria Bjeshve të Nemura, po që aty e ka emrin princ, se ja ka marrë emrin e princit. Edhe ka post e reklama, ma të regove historinë e reklama që ka qenë shumë interesante tek hoteli diplomat në Tiranë. Po, e pas a marrë aty në diplomatë, zakonisht në për hotele është shumicën, tek ne është ndalume me pas me marrë kafshë. Që gjohë gabume, shumë. Që në kumë shti pak si tindza, edhe kikin zakonisht për vitri e veshje me veshjet babadimret, edhe shumë interesant kështu me, po njëtë në ku,
ka pas kështu me thon me Avni Avni Selmanin, fotografin e njohur, edhe ai ja ka bëu disa foto kështu profesionale, edhe do t'i gjejmë në Facebook edhe do t'i qesim bashkë këtë moment. Kështu që nëse ki nevojë për ndaj reklam, Kiki din shumë mirë, shumë i marr pozat edhe shumë i mirë për reklama. Djelz, do më dhe zakonisht mësafirëve të mi unë i pës, si është dashuria me nga një kofsh, si është shërë? Ta shumë po thamë. Se nuk e thekë se veçeni, po përgjësi. Që për marim pak edhe Kikën, se pjemisim bashkë. Unë e thamë që njerëzit të cilët nuk i dojnë kofsht, unë e ka një shprejna dhe vrasht, edhe nuk më intereson që ka mendojnë tjerë, por që njerë që nuk i dojnë kofsht, absolutisht nuk mendojnë, nuk më intereson që ka mendojnë edhe nuk i shofare. Sepse mendoj që një njeri që nuk e don kafshë, nuk do të thotë me dash, po të pak të njerë që urejnë kafshë, nuk më i konsideru si njerës mirë. Unë pri se e maj vetën mendë, me thonë këtë lagjën e Ulpianës, kafshën e parë që e kom pas ka qenë mata, pasaj qeni. Edhe qysh pri fminis, printe një gjyshja ime më kam su për mu kujdes për kafshët edhe mi dasht kafshët. Tash asesi nuk më me paramendu jetën, pa ta se vetë vërtit është terapia me e mirë për antistres, për disponim të mirë, kur je nervoz, nuk ka shansë kjo mësme të bo me kesh, që që nuk e di qka mundet me cilë të keqe një qenush, absolutisht jo, vëtëm cilë të mira. Shumë e drejtë, më thonë e bashkë e mbyllë shumë mirë, edhe një mesaj do më thonë që e shuvim që edhe mas i shifet në digital kjo emision, e pom që edhe në Shqipëri do më thonë kanë fillu me të madhe kinologjia. Cila du t'ishte porosia për gjitha ta dhurusit e ri, është shumë e rëndësishme me di që... Për qenë për flasë? Po, për qenë, ata që i dojnë qenë, nëse veç vendosin me marë qenë, është mirë me ledzunja për karakteristikat e qenit. është si kur njëri kur do me planifiku familje, që nështë ta për dikanë mundet mu dok pak absurde me thonë po krasën familjen me qenë, por është njëjtë, nëse do me majt një qenë mirë, kjo është muantari familjes, unë nuk e konsideroj vetëm si një qenë, me konsideroj edhe si fmi, duosh të ja fillu për pasërtis, njëtë qysh kujdes është për vete, për ushqimin të andë, për higjenën të andë, është njëtë më kujdes edhe për kafshën, se të ke funit kjo është të nkohën me ty, është shumë rëndësishme. Nuk ka gojnë që të nkohët. Ase se jo. Kështë që është rëndësishme, po them edhe ato vitamina që duhet her pasar, vakcinimi, regull, me qute veterinarit, një ta gjana që i bënë edhe për veti njëri. Shumë e drejt, djelës, shumë falënderit, ishte knaci, ndoshtë ta prapë do qifim e në një kofë tjetër. Gjësësi nëse keni nevoj për reklam, Kiki vjen kështu për juve për free. Falënderit, qëmë. Tëngë, edhe pse diçka sot nuk e fort në disponim, po... Nxet, nuk e përballon zhegën edhe kafilu. Zakonisht bukët më bukur, ta shtja bujnë asja të ferme, ta dhe në diçka ose këngëtuarit, zoni. Kë do këtë më bukur, po sot diçka nuk është fort në disponim. Ja, shumë bukur, shumë bukur. Se vesht i marë mirë. Shumë bukur. Këto që po atë ishin disa bilbyla në Prizren, Prizreni përndryshin njifet njërë nga qytete që ka mësë shumë të kultivusë bilbylave, si që kene parë në edicionet e kalune, apo në sezonet e kalune, gati gjithë mësafiret e Prizrenit kanë qenë adhurus ose kultivusë të bilbylave. Me ne është Zeka, Zek Broha, nga Prizreni, nga shoqata? Bilbylat e Sharit. Bilbylat e Sharit, aman tipik kështë Bilbylat e Sharit. Vesh me qenë edhe një grupë muzikor, Bilbylat e Sharit, ta mon kishë qenë. Zek,
Pse i gjithë kjo pasion për bilbyla në prizan? Pse? Është faj i prindve t'ju i ndoshta, apo është mod ka ardhë pas luftës që të kultivohen bilbyla në prizan ka shumë? Prizan qysh ma erët edhe plesht, edhe shumë njerës kanë mojt, edhe bilbyla, edhe pluma, edhe shumë se në tjera për nga anë kofshë. Po. Sidomos të bilbylat fund, që një 10 vitet e fundit ka një në shumë më thonë në mod edhe shumë më aktive. Shoqata ju i kur është formu? Shoqata jo në është formu në vitin 2012. Për ndryshe jemi konë... 2012, po, qenë ka rrisht e formu. Për ndryshe jemi konë në antarë të shoqatës Malinu në Mitrovic. E kemi posë degën në Prizren, por... Në dhe në kemi bërë shoqatën e jojë. Shoqatën e jojë, e tash e kemi shoqatën bilbilat e shorit Prizren. E kështu që jemi aktiv. A është degë e federatës, në gjuha që keni edhe federatën, a? E kemi edhe federatën, jemi degë e federatës, po tash së shpeti do të antarësohemi edhe në kom, jemi të ecë për të antarësohemi për në kom, si, se me këto unazët e Kosovës, për shemë, s'po mujna mu garu në për shtetet e jashtme. E kështu që kur antarësohemi në kom, edhe e kemi ma lirë. Po shikus tonë, ta spjegojnë që është komi? Komi jo në Federata Ortonologike Botnore. Krejt këto në për shoqata që egzistojnë në për bot, ata duhet të antarësohen që të në... Ata duhet mu antarësohen në Federatën e komit. Si për shembo në shoqata, si shoqatë, në nuk mundemi mu antarësohen, por Federata jo në antarësohen në kom. Dhe një vënë në Federatë Kosovës edhe Federatë atje? Federata e atje. E tash për shembo në Federatën e mëllë e kemi këtu, e kemi formu, e tash federata jonë do të punon më antarësu në kom. Sa antarë jeni në shoqatën e ju? Në antarë të kemi ndikur 30 antarë jemi. 30 antarë, numri bilbyllave prapërsisht në 30 antarë sa është, është i madhë punë? I madhë as... Ti për shembull sa so, i ke? Unë për shembull dhe i kultivoj vetë kultivus që jam i kultivoj ndikur 30-40 bilbylla. Thonë është një numër i madhë? I madhë. Ama o, numri i madhë për shak se karakteristikat janë veçanta për me nxerë një bilbyl të mirë të këta. Po, po, ajo recepti se shtrëgohet ajo. Ajo recepti nuk shtrëgohet. Zek, ku me rakit dhe ta para se të futim të preardhja, se më tregove një histori atë shumë bugër si kanar dherë të kjo loj i bilbylave. Qile është me raku të këta? Me raku o të këta se çdo moment, çdo vështërsi e kanë. Si për shembull çdo moment. Se i mohën, dyqysh më thon, pse mohën këta? I mohën këta për shkak se arsyeja o çdo vjet, çdo ditë e kanë punën e vet këta. Çdo punën e vet. Mua më punu me këta si më shumë, se nuk diet tash këmbohun e bilbil, jo, so ajo që këmbohun e bilbil, por duash me punu me nxerr edhe më të mirë. Do të thotë tek këndimi. Tek këndimi. Do kanë nevojë shumë të madhe për me pas të këndimi. Këndimi. Në tregove, do më dhënë se si ka ardhë preardhja këtëve, mund nga tregosh edhe shikuzë. Preardhja e këtëve ka ardhë prej Malinos. Më dhënë prej tri racave apo lojave. Prej Malinos, prej Timbrados edhe Rollerit. Timbrados që është? Malinos është ajo, do më dhënë, i kaltër të i bëllet që kime pas? Jo, Malino e verdha. E verdha? Po. Portokal? Po, i. Portokal e verdhë, sarit që ajo, gjithka? Sarit e verdhë, edhe Timbrado e jeshilt. Timbrado jeshilt? Jeshilt edhe Rolleri o jeshilt. Rolleri është jeshilt. Domthonë këto racat janë holandeze. Holandeze. Holandeze edhe ki Malino edhe holandeze edhe belgjike. Po për me arrit një rezultat të këta, para disa vjetë, para shumë viteve, kanë arrit me Malino holandeze. Janë, ato Malinot janë që janë. Se po arzëm të regove, thë da kam preordhën për i Serbisë edhe nuk ka mirë, e përdo në është gjoqë e është ajo, e Serbisë. Për shembul, ata e kanë... Slavuja, si zë që i thëjnë? Ata e Slavuj. Po. Ata e kanë këthy për me ardhë punë dheri të ky bylbyl, që jo tash për me mendje, për me punu, kanë punu ata. Ata. Po. A përdo ne e kina marrë veç... Ne e kemi marrë gacëm. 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 Edhe tash dhe do për pretendohet që të paracitet si roce jone. Si roce jone. Une për shembul, që tash që të qëshpeshe me unos, me kaqup, po. Unos pëmbe, pink. Me unos pëmbe. Qëto mu më kanë pru prej Turkije. Do më thënë ajo unos qenka e federatës turke? Jo, nuk ka ajo federatës, po unos e plastike o.
për mu vërtetu se çfar bilbyli kujnohu, çfar asi, e për qato. E për ndryshe, ky bilbyl është i përzin me malinë olandize. E unë këta mu nuk përzin, këta përzin vesh me dizvete. Jo, une këta tash i përzin në mërzveti, por këto e kom marrë për me provu, apo dolin ato fjallët e sakta. Në do në kjo marrë si në eksperimenti. Eksperimenti. E këtu nozat e kuqe që pishofim, në kom, të këtë dërdi? Këta e nozat e shoqotës. Shoqotës. E ajo gjelbërta? Edhe ajo noza gjelbërta. Shka dalon e kuqe me gjelbërta? U noza e kuqe o të viti 2012, kurse e gjelbërta o e viti 2014. Në do në bërësisht prej vitit dhe në dhe unoza. Prej unoza. 2013 o me unoz dzes, nëse kom këtu një unoz dzes, të në me pas, jo së pas në. 2013, që e zeza? E zeza, po, duhet me pas në, që e zeza, ajo 2013. Sa do shta me thonë se pas ke pas vitin e mirë, 2013, po mirë qenget. A është fështirë që që ushtrohen dhe u të në di, edhe pëse tham që ndoshta nuk të regohet ajo pjesa? Jo, aj tash në dhe të regohen. Kur fillon trajnimi të nëve? Trajnimi fillon këtë me mas mu 12 dheri 14 dit këta në rinë bu. Pas 14 dit e dolin 2 jof. Mas 14 dit e dolin për i vove, dheri 21 dit, kur ti bojnë janë isin më ungrë. Mas 21 dit janë fillon në me njëherë? Me shkollë. Me njërë mas të jave, mas një muaj. Mas një muaj e këta janë njësin më shkollu. Më shkollu. A si janë cilat e në sukseset e zekës, mas e do flasin për bilbyllat të shalës? Sukseset e zekës janë 2014... Se kini qef në folio. 2014 jëmë konë... Këmë marë pjesë në gara, jëmë konë në gara të balkanike. Po? Balkanike? Balkanike, jëmë konë... Po të drejtë? Këm pas drejtë se jam antar i shkupit. Aha, nuk me shku si pjene, po. Muj me garu edhe. Edhe? Si. Edhe me atë unos këm shku, këm garu në Krusheva që konë. Para 2-3 vite u majtë në Rumuni, bas Rumuni u majtë në Serbi në Krusheva. E aty shkova mora pjesë. Edhe? U konë interesant. Mora pjesë? Do të namore në pjesë në plasmonë? Plasmonë krejtë diku në venin e 4 këmëra. Do të tonë për mua është sukses. Sukses i malë konë për mua. Pjesë në Balkanikë do të tonë që e zanë begi do shtetet më doja. Aty jëmë konë edhe ka kemi pas konkurencë të modhe. Kemi pas, kemi kalu shumë mirë. Për ndryshe jëmë konë i knoqen mas aty në këmë garu në... Shkup, këmë dëgju që kene qenë edhe në Shkup, po? Në Shkup e këmë zonë venin e dytë. Bravo. Dërsaj në garat balkanike që i murë venin e dytë, në e qitëm ato në venin e tretë, unë e mura... A vorët edhe gjendja e bilbyrit në atë moment kur merë pjesë, në mu edhe me qenë në disponima, dishka? Eve, ato disponimi vorët si taja punë. A duhet ajo dhe mu përgati që me qena e nështë të manë qef? Mu përgatit, ama krejt borët prej mi, se unë e kom... Recepti? Receptin. Qysh ma, qysh atë. Unë e kom edhe. Këto i mbojnë, po tash do qëkojmë një pjesë tjetër të shpisë ose borët të zekës, ku bëhet recepti, a? Recepti, ku shkollimi i tynve. Pra erdhe në atë pjesën sekrete, dhe më thonë që bëhet ajë recepti famshëm si të trajnohen apo të dresiraten kampionat e arshme. Arshme. Kjo është edhe vendi ku zeka i mon gjitha të arriturat e ti në diplomat, dhe më thonë që qenë kanë pakës. Gjitha vendi dytë, vendi parë, vendi parë, vendi parë. Shka ndohë këtu zekë? Jo, krejt vesh pak. Po, këtu e kom kultivimin. Kultivimin apo dresura? Kultivimin e kom mas pare, mas kultivimit në këtu... I zhvillan. I zhvilloj, edhe kom këtu për shkollimin e këtyne. A rrinë gjithë këtu dhe më thona, nuk ju pëngon që jenë me njëni tjetërin, në jo dresura, tash për flosin pak si më? Tash për flosin pak, por të janë
këta një lloj që janë kopse. Kopse. E morin minë erë melodin, si ta një një zo, po marë parasysh, një zo të bilbyllit, apo të cicirimave zoqve, këta janë qaq aktiv që mund me morë minë. E këtu une, për shembo, për disa muj i moj bashk. Bashk. Dere sa i kuptoj se cili do të cili ka talent, cili nuk ka... Cili o talent, cili mundet me garu. Në zakonisht rrinë këtu mbyllën në tërë? Mbyllën në... Jo, në dritë janë, por në tërë rrinë diku mas... Diku ka një muj e gjysë rrinë. 4-5 muj këtu rrinë, për shumë dritë, sënë. Veqë mas 4-5 muj e dalojmë cili o për shka mundet mu garu, ato e kemi veçantë. Zek, a më të regon cilat janë gjyunat? Se pomë që kanë gjitha në gjyunat, po kanë për ndryshe. Për ndryshe, për ndryshe i kanë këto krejt zoshtë e Sivienit. Këte kanë me unos veçant. Sivien, unosa e 2015. Aha, në më gjenë ka boj vjolëco. Boj vjolëco, për ndryshe 2015 ose kjo unos. Për në gjyunat... A janë këtë federatës atë shoqatës? Ta janë federatës. Federatës, aha, do të faridini dhe këtë nëve. Federatës, këta janë... Sidomos prej ngjyre, ne që folim për ngjyrë, për ngjyrë të na nuk dalon kur farë. Ato në pas ka dhe një ngjyrë së dëbardhë. Një ngjyrë së kom bardhë, një ngjyrë së kom verdhë, që sidomos kjo, një ngjyrë së... Po të na nuk dalon ngjyra. Êshtë zonë, është zonë, këndimi... Këndimi edhe për ndryshe kur gjo, kom për gjelbër, kom bardha, që shpeshini, kom në gjyrë Hinix. Plonë 2015 zekës. Plonë 2015, veç jam të punu, edhe të shpresoj që edhe si vjetë. Kur ka, ka në i garë në Kosovë, që në regjion? Kosovë, do të prej, do të ala nuk kemi vendosë për Kosovë, se jemi tu angazhu për federatën e komit mu antarësu. E nësë antarësuam e atje, pastaj se kemi problem pak me referimi. Alla nuk e kemi për shumë në referimin e kongve këty me si duhet. Si do mos zëtë një Faridini aj për Malino referi i Malino, për ndryshe aj mundet me dalu Malino, a për këta o pak Marteloshe. Do të në Gora, do të ketë në region që ndoshta të vim edhe një si ekip? Gora do të kemi sigurisht, shoqata jonë do të bojnë në Gorën. Jash dikun Maqedoni, region ofër, Shqipëri? Kemi Shqipëri, shpresojmë se Shqipëria shumë shpet do të antarësot se e ka kry obligimet, tonat obligimet i ka kry, edhe besim që do të antarësot. Kur antarësot, Shqipëria në kohë, edhe në masanena e kemi ma letë që... U vëzeko, shumë falë në dirit. Po që do gjo nëj aktivitet bëse që do nga bësh një teren dhe dëbimi aty. Tash, për te, do qëkojmë te qëli zotri? Te zotri Bleri Mojaj, kampion i Kosovës, për ndryshe se na nuk garum në Kosovë. Kështu që jemi shok në ngusht, Elam me vitu, e nga më thonë e kini lom. Se ju kishit vitu, ha? Po, o me merit, ka fitu me merit se edhe prej atina kompilu aktu, kena qenë atë prezent. Kena qenë atë prezent. Kena qenë atë prezent. Kena qenë atë prezent. Jemi shumë gusht. Shumë fanë dherit. Bashkëpunimin e kemi bashkë. Fanë dherit. Pra të vëllon prej Zegës për shkojmë dherit tek Blerina apo Beli si që njëfët në prezent.
Dhe më dhëmë pas Zekës, edhe si që për alemrej Zeka, jemi të zotëri Blerim, Blerim Hoxhaj, këtu në Prizren, për ndryshe Blerimi, ose Beli, si që njoftën në këtë rejfin e Bilbilave, është kampioni i si vjetë që një Kosovë, dhe për 2015, në cilën kategori? Bilbila të Sharit. Bilbila të Sharit, dhe më dhëmë janë ata që këndojnë, dhe më dhëmë për nga gjatësia që është me i gjatëje. Pas shiqoni, si pas gjatësis, do më dhënë që i këmdojnë, kemi dy lojt bilbylave, janë thirën Malina dhe bilbylat e Kosovës. Po. A për ndryshe thirën Slavoja. Slavoja, do më dhënë ti je tek bilbylat e Kosovës, je kampion i kësaj. 2015. Dhe i arsyeja pse Zeka s'ka marrë pjesë aty se është friksu më duket pas për teja dhe... Jo, a, e mirë, mirë. Në kështë sakë. Pëtallemi pak se pojmë që Zeka dhe Beli ishin një mitë shumë të mirë dhe... Më dhe na vjen mirë dhe më dhe që ka njerë që përdojnë jashtë me dalë edhe me garu me pasionin e tënve. Kurja ka fillu Beli me majtë Bilbila? Po, shqeqonin, 2001 majtën, kom fillu Bilbila me majtë, 2002 majtën, kom fillu kultivimin e bilbylave në bodë. Do më qenë karesht, shumë shpejt. Shumë shpejt, jonë, edhe shumë shpejt kom arrit do më dhanë për kampionatin e Kosovës dhe për bilbylat. A ndodhë kjo zakonisht që për 2 vjetë njështë me zonë vendin e para, po ki pas fat pak? Po fati, po edhe pak shkolla. Shkolla, aha, do më dhanë ajo dhoma sekreteve, që sush këtë dikun, duhet me qenë dikun o, përre? Po, tash do të shajme dhomën e sekrete. Do më thënë që 3 vite, rrava zi jam. Arsyja pse vendose më marrë me Bilbila? Po, arsyja që vendosa, zakonisht unë jam një person i muzikant. Aha, gjatë, do më thënë, këj kom punë tere. Zakonisht, do më thënë, i ndëgjojshë a Bilbilat e malit. Edhe prej atyrit më hini dashuria, dhurimi i Bilbilat dhe fillova me malit. Për ndryshe, Beli është nga ta pjestar të grupit Gjerikos, që jenë me shurla, ajo kënga shumë mire top festi, si vjetë jeni në top fest, për duket, me datën 31 është finalja. Finalja në tira. Shpesojnë që Gjeriko dhe Beli në zënë vendin e parë. Cilat jenë planet e Belit? Po planet tana shpresojnë vjetë, do më dhënë, s'kemi po sukses, ku më ditë sa, shpresojnë si vjetë që në po sukses e matë noja. Që vjetë, që ndodhë vjetë? Po vjetë, kampioni Kosovës, nga tepër? Kampioni Kosovës, po, po vjetë, se më knunë edhe në jam edhe antari Macedonisë, ose smurën pjesë, do më dhe Macedonisë knunë, e si vjetë që presenë që... A shtyra pëse s'kanë knunë, se e pyta Zekën, do më thonë, mu për më interesonë kështë personalisë, do shtë adhe që i kuzë, është, a shtyra si e mund ti bilbylin adi që tjetë në formë, me qka e motivona? A ka në e ushqim, a ka në e gjesta, në e shuk, a shkojnë në qift që ata të këndojnë asë shumë ti. Cile është arsyeja që i mon ti për me garu sa ma gjatë? Po, shqeqoni, do më thonë, tash prej kultivimit si del, është në tre loje ushqimit e majnë. Kur fillon për me këndu bilbili si vijemi 2005 majten, atëre do më thonë e kemi ushqimi special që do të ta manë për qatë ditë garim. Do të nështë ajo që e mund që si gjallë. Për mbojtja saj dhe më sigurisht nëjë vitamine dhe nëjë proteine. Kemi vitamine, kemi proteine, do t'i tregojnë, ishini. Shkojmë të shofim adume në sekreteve. Diçka mora vesh, do më thonë që se dhëndi kush me vjellë, këtu ka më kalu mas pojnë e përmjet teje, e marrë të këtu të dhuma sekrete, se taj ma kalaj është pëmduke. Taj vesh të Zeka pëmduke vesh me ka përcy murin edhe pëdil që taj. Që kjo është ajo dhuma e që se cili përjesh e kishit nga një dhumë që pëmajshit ata lojtarët e fort, ekipi fort që ushtrojnë bojen. Përshof që pas këdhat, studion që do shta edhe për zonë, jeni mund dishka zoni këtu? Po, kjo është zoni dishka. Oshë muzika që shkollon për e kësaj muzike, tash do t'a qemë edhe muziken. Po. Këtu janë, do më thënë, 2005 majtët që kanë dalë. Këta janë kampionat. Po shpresion si vjetë që... Gjakovës ku janë, a janë poshta këtu? Ja, Gjakovës janë këtu, tash do t'i ishini edhe ato Gjakovës që kanë marë pjesë. Ata janë një vjeqartë, këta janë filestarë. Ta është përshpesen në kyshmet që... Sa e në vjetër këta? Këta momentalisht 3 mujë që e në vjetër.
Kur e mri pjekurine për me qenë një këngëtar i mirë, çfarë moshe? Po, këngëtar i mirë për më kon i vjen 92 ditë. Do më thonë 5 mujsh është tamam? 5 mujsh, atëre e dalem, do më thonë cili do të starton finishin, që të thënë finalin me... Do më thonë, ja fillon 5 edhe 5 mujsh, kur e mbaron, çfarë moshe? Mbaron, do më thonë deri 9 mujsh, 10 mujsh, do më thonë që aty është... Me një vjeç për kry, ka? Po, një vjeçar e kryn, ka edhe një vjeçar që garojnë alo, 2 vjeçar ka që garojnë. Po, po do më thonë është këtë në shkollë. Heci. A ndohen këta të rritë veterant, ha? Po. E, okej, okay. Se pas kanë ditë, do më dhëmë ka qenë ka kampionet e juniorave dhe seniorave dhe veteranat. Shumë mirë. Tash, a mui me ndëgju pak po, si ushtroni? Po, më shikën tash, mui me ndëgju, që jemi tu i ushtru momentalisht me... Se si cilin vit, i ndrëmë edhe melodit e muzikës. A që bjën të... Tu... Qdo vit, do më thonë, ka dalime muzika. Melodit, do më thonë. Jënë daluar, që për shemë për si vjetë, jënë qera melodi kemi qitë, vjetë jënë konë qera melodi. Okay, okay. Kjo lunë 24 orë. Kush? Kjo muzika, në gjithë kohë se ka... Po, 24 orë, këta e kanë... Për sa ditë? Për një muja, sa? Deri sa të vjenë shkollimi. Dhe sa të vjen ajo ditë me dalë nga rrimë. Nga rrimë. Si të ndëgjë? Që e veç fillon, do më thënë, atë, na i thëmë ders bojnë, e këta fillon, do më thënë, atë dvetën me tregu e qka kanë. Për në shtë ndëgjëm për gjo? Që? Ko është duke ndëgju atë muzikë? Që, tash fillon muzikë. Ka shibi unë ato të vjetrit, që kanë garu vjetë që në konë kampion të Kosovës, edhe i dëgjoni live ato të kënuar. Sa shibi? Se që të janë që kanë marë pjesë në Gjako, kampionin e kampionat e Kosovës. Në cilë kategori? Junior, seniora apo veteran? Këta janë konë junior. Junior, dhe në deri në një vjeç. Një vjeç. Deri në një vjeç. Po shpesojmë apet si vjeç që do të jonë senior. Aha, senior, dhe në si vjeç ku në bëhet gora? Po si vjeç i alas si kemi mbajt në ledhjen, si vjeç do të shpesojmë janë pe, janë prezendet më. Okay. Dhe njëre pas ka bishti me prej, në arsia? Po, arsia ako në kultivim. Kultivim ako. Ky tjetëri jo, kjo akuma s'pas kasi. Jo. Ta është në përmjet kësajnë, mund një ndyqu? Po. Kur e fillojnë, aja ka të fillojnë tash? Po, po, që jenë të kënuar. Ky i verdi, e? Po, ky i verdi. Dheri me pomë që edhe djali ishë bërë në rakë, ha? Po, djali edhe djali është në rakë. Dhe më thonë, qenë ka diko që do ta... Zavendëson. Do ta zavendëson ose do ta vazhdon këtë merak. Planet e se vjeqin, do më thonë këta që të spallin se një. Në i plan tjetër? Po, do shpresim që ma tjepër do të arritim. Po, po. Blerim, shumë falimderit, ishte knaqësi që ishim për Izrael, besojmë që do vinë për hapë. Falimderit për jush. Falimderit për i te edhe Zekës, mas i sësh këtu dhe falimderojmë edhe një herë personalisht Zekën për mundin që ka hub ditën sot. Dhe shpresojmë që takimet e radhës do t'jeni në Ballkaniadë ose në një gjarë tjetër jashtë. Po, shpresojmë që si vjet jemi në bisedime që se jemi anëtarë si ju tregova edhe në Maqedoninë, e shpresojmë që do të ketë Ballkanika në Shkup, do të marrë, do ta kemi në mbledhje
dhe shpresim që do të bëjmë bum, Prizreni edhe Kosovë. Falënderit shumë, Lërim. S'ka përse.